materialin të. Përmes këtyre pamjeve të publikuara për herë të partë, të cilat sipas Partisë së Lirisë vërtetojnë se inceneratori i Tiranës nuk kryen trajtimin e plotë të mbetjeve, Monika Kryemadhi i kërkon SPAK-ut të reagojë. Shqiptarët sot paguajnë 29 euro për ton, vetëm për groposjen. Kërkesa e parë e Kryemadhit është që SPAK të urdhërojnë dalimin e pagesave në inceneratorin e Tiranës. Drejtësia shqiptare duhet të bllokojë pagesat për inceneratorin e Tiranës dhe të marrë në administrim më e pakta që mund bënte ishte ndërprerja e pagesave për një koncesion offshore. Nëse organet e drejtësisë nuk veprojnë, Kryemadhi thotë se do të rreshtohen në mesin e fajtorëve. Nëse sistemi drejtësisë SPAK-u kërkon të mbrojë një koncesion të tillë 30 vjeçar, i cili është i kapur me preshën në dorë, kur thon shqiptarët, që nga kryeministri dhe kryetari bashkisë, atëre nuk më mbetet gjë tjetër që SPAK-un ta bëj bashkëfajtor në këtë vepër kriminale. Mua nuk më mbetet gjë tjetër vetëm të dal të protestoj përpara SPAK-ut për një fakt të tillë. Për inceneratorin e Tiranës, të cilin Kryemadhi e quan skenë korrupsioni madhor, ish drejtuesja e LSI, thotë se përgjegjësit kryesor janë kryeministri Edi Rama dhe kryebashkiaku Erjon Veliaj. Këtu nuk mund t'i mbylli dot më sytë, as SPAK-u dhe as një ndërkombëtar që kërkon të mbrojë Erjon Velin apo Edi Ramën.